Dar atmosferă fantastică, n-ai? E në këtë atmosferë të bukur, ku sonte, sigurisht gjithë sytë janë nga Odeoni, apo jo? E, me këtë prezencë fantastike të publikut tonë që vjen nga Universiteti Gjiliani! Vjen nga gjitha treva të Kosovës, n-ai? E nga Lipjani! E nga Prishtina! E në këtë fest, e për fest, do të vjen një çift dhura për ne, për vitin e ri. Absolutisht, me shumë sukses dhe me këngë të mbar. Rifilu jetën e tyre artistike. 2017, zonja dhe zotri. Mimoza Mustafa. Dhe Shkubin Krizin. Ka si ti, nuk ka si ti. Gjelozia të shkatron, do jenë maje gjim të rish. Na të shkurtës të lejon me gjezis. Se në bot, s'ka si ti. Ti luj si uj, si qep në e, presi në ver të nxet. Ti luj me zjarë, praru me arë. Ti luj si uj, si qep në e, presi në verë të nxet. Ti luj me zjarë, praru me arë. Nuk i gjetë zemra që i banë. Se në bot, s'ka si ti.